policia, ju spjegon fëmijëve, është siguria në trafik. Se si ata duhet të sillen në trafik. Si duhet të vinë në shkollë, si duhet të kthehen, si duhet të lozin afër rrugës, të ngasin bicikletat e tjera e tjera. Këtë e bojmë për arsye se ka shumë fëmijë të cilët për pakujdesin e tyre janë lëndu dhe kanë pasur në aksident të trafiku. Shpeshhere, arsimtarët e juaj, prindët e juaj, apo edhe kolegët më të rritun, juve ju kanë mësuar se si duhet ta preni rrugën, se si duhet të ktheheni në shtëpi, apo të vini prej shtëpisë në shkollë. Ne do të mundohemi sot këtu bashkë me kolegët e mi dhe mësuesin e ju që të japim disa këshilla praktike që do t'ju ndihmojnë juve në këtë drejtim dhe të shkoni të sigurt në shtëpi, gjithsesi të vini të sigurt në shkollë. Ju duhet të vini në, apo duhet të lëvizni në drejtim ka ju vinë automjetet. Do më thonën, duhet të shihni automjetet dhe në asnjë mënyrë të lëvizni nga ana ka nuk i shihni automjetet. Një tjetër këshillë jona që policia e Kosovës jo japë fëmijëve në përshkolla dhe imëson, është se si ta kalojnë rrugën. Jëmë shumë i bindun, si ju të gjithë, nga njerëzit më të vjetër, nga prindërit dhe arsimtarët, keni mësu se si kalohet rruga. Për me kalu rrugën është shumë thjesht, kur i përmbani këshillave të më të vjetërve, njëkohësisht është shumë rrezik të e ditë frekventimin e madh të makinave të automjeteve. Rruga kalohet, duke u ndalë në cep të rrugës, ku e keni në plan të kaloni rrugën, të pushoni 2-3 sekonda, të ktheheni të shiqoni anën e majt, të shiqoni anën e djathtë, sikuroni se s'ka automjete dhe atëherë të kaloni. Këtu në këtë fotografi e kemi një udhkryq i cili është i rregulluar vetëm me sheja të komunikacionit dhe me vendkalimet të kombëtorëve. Do me thonë pa policë dhe pa semafor. Gjithmonë kur ta kalojmë rrugën në udhkryq duhet të ndalemi në skajnë e trotuarit dhe të shikomi a ka vendkalime të këmësorve dhe të fillojmë të kalojmë rrugën. Gjithmonë do me thonë rrugën e kalojmë ku jënë vendkalime të këmësorve e jo të kalojmë në për mesin e rrugës. Aty gjithmonë do të jemi më të sigurt. Gjithashtu në këtë fotografi i kemi tre nxënësa, do me thonë tre shokë të cilët dëshirojnë të kalojnë rrugën në vend kalimin e këmësorve. Do me thonë thamë, para se të kalojnë rrugën, duhet të nalëm dhe të vërtetojmë. A ka automjete, të shikojmë pra djatas dhe majtas, pas taj të kalojnë rrugën. Por, në qofë se është automjeti shumë afer, do me thonë shumë afer vend kalimit e këmësorve, ne, kur të kalojnë rrugën, duhet të vërtetojmë me vozicin, sa është duke na shikuar neve vozici dhe të kuptoj çka po dëshiron ai prej neve. Gjithmonë do të thonë e kalomi rrugën një nga një rresht dhe me dorën e djathtë kur ta kalomi rrugën me dorën e djathtë kërkojmë prej tina një stop të vogël, do të thonë që të ndalet dhe ta kuptoj se çka po kërkojmë ne prej tij. Do të thotë gjithherë me dorën e djathtë i thomi të ndalet dhe e shikojmë në sy vozicin dhe e kalojmë rrugën. Ne të gjithë kemi qef me lujtë, e veçanërisht ju fëmijët. Masorëve të mësimit, ku shkojmë në shtëpi edhe mas një pushimit, të gjithë jemi dëshmitarë se kemi dëshirë të dalim dhe të luajmë. E shihni këtë skenë këtu, porosia jona është që ju të zgjidhni vendet e preferuara për të luajtur. Të gjithë dimë se cilat vende janë të sigurta dhe të mira për të luajtur. Ato janë fushat e shkollës, oborët e veçanta, levadhet, edhe vende tjera të ndryshme që janë të sigurta. Është ndaluar rrepsisht edhe shumë e rrezikshme që lojën ta zhvilloni në rrugë apo afër rrugës. Në qoftë se ju ndodh për arsyna të ndryshme që të gjendeni në situata të tilla dhe topi ju bjen në rrugë, kurse si mos lejoni që ju apo ndonjë shok i juaj të ngutet dhe me vrap ta kaloj rrugën pa u siguruar mirë se a ka automjete, a s'ka, sepse kjo është rrezik potencial për juve. Andaj,
ju porosisim që gjithmonë lojat me top t'i luajm apo t'i zhvillojm jashtë rrezikut edhe sa më larg rrugës me trafik apo me komunikacion të dendur. Policia ka ftuar disa njerëz të cilët janë të autorizuar të flasin për ligjin. Do thotë të drejtat e të rinjëve, cilat të drejta fëmijët i kanë, çka ata gëzojnë, çfarë drejta ata gëzojnë gjatë trajtimit të tyre, gjatë punës me policinë. Për më tepër, do të dëgjojmë drejt për drejt prej ligjëruesve, prokurorit dhe gjykatësve. Ti dëgjojmë çka ata i mësojnë të rritë për të drejtat e tyre. Pastore dhe primore është për juve që ta keni edukatën familjare, që një afër familjes juve, dhe që një nëmbikëqyrën e familjes juve, dhe në shkollë që një afër edukatorë mësuesve të juve. Ne edhe kemë vepra penale që për të mitur të jonë prafasisht me moshën e ju, mbi moshën 14 vjeqare, ata janë të mitur, ne i thirmi, zakonisht dhe moshën 18 vjeqare, për veprat penale të cilat kryen nga ona tyre, me ligje në fuqi, po me ligje të arshme me kodit e reja, pra shihen sankcione. Zakonisht aty kërkojmë ne mbikëqyrjen e shtuar nga ona prindve, nga këtyre të mitrëve, delikuentëve të mitur, ose mosa atjera edukuese mbikëqyrjen e shtuar nga ona organit të kujdestarisë. Do të edhe pse jenë ata mbi moshën 14 vjeqare, zakonisht shkohet me mosa më të buta, për shkak se kemë parasysh personalitetin e tij, zhvillimin e tij shpirtëror, fizik, kështu më radh. Në atë fazë të zhvillimit të personalitetit e tyre, mundën qoftë edhe të gabojnë nga se nuk kanë qenë në gjendje që ti kontrollojnë sa duhet veprimet e tyre. Mo për këtë edhe masat janë më të buta, dhe thotë në proporcion me shkallën e zhvillimit të personalitetit të tyre. Është më rëndësi të ju njoftoj se delikvencia të mitërve është në rënje e sipër, që kjo inkurajon se rinia jonë është ka përmirësohet dukshëm. Ambienti shoqëror, shkolla, mjedisi ku jetojnë, ndikojnë në shkallën e zhvillimit personalitetit të mitërve. Nuk përjashtohet mundësia që në rastet e saktuara edhe një mitër ta kryejë një vepër penale. Çka duhet bëjmë me atë mitër? A thua ta ndeshkojmë? Apo të ndikojmë me një masë adekuate që të kthehet si do bishëm në mjedisin ku jeton, të shokët. Prandaj, qoftë edhe po që se gaboj një shok i juaj në mjedisin tuaj, a duhet ta largojmë, ta denoncojmë? Jo, ju në mjedisin ku jetoni ta ktheni si të dobishëm, qoftë ta qortoni, ama jo ta ndeshkoni. Çfarë ndodh me një të mitur nëse kryen në vepër të rënd penale? Ta marrim ka ndodhur vepra penale, plagosje e rënd, nga nëni 38 paragrafi 1 ligjit penal Kosovës, dënimi parashifet deri në 5 vite burg. Megjithatë ne duhet të iniciojmë procedurën përgatitore, e quajmë, të gjyqtari për të mitur me propozim për inicimin e procedurës përgatitore, ndërmirën veprimet përgatitore, ndëgjohet i mituri në raste të veçanta, në raste specifike, shumë të rralla, mund ndodhet edhe para burgimi, po tek të miturit nuk praktikohet masa e para burgimit. Para çdo shqiptimi të dënimit nga ona gjykatës për të miturin, për vepër penale të kryer, gjykata merr edhe mendimin e qendrës për punë sociale, që ka një rëndësi, një peshë të madhe gjithsesi në shqiptimin e këtij dënimi. Pastaj gjykata merr parasysh personalitetin e tij, rrethonat, kushtet, kusht rrit